Me të vërtet Allahu xhallahu ala e gradoi njeriu, ashtu sikur se thanë në një ajet, "Wala qad karramna bani Adam." Edhe me të vërtet ne e graduam edhe e bekuam këtë njeri. Pra Allahu xhallahu ala këtë njeri e dalloi prej të gjitha krijesave tjera. E dalloi prej kafshëve, edhe dalloi prej shumë krijesave tjera të cilëve Allahu xhallahu ala ju mangsoi disa gjëra për një urtësi të tijen absolute. Pra edhe ky njeri normal dallon prej melekëve, dallon prej shtazve dhe prej gjallësave, për shkak se ky njeri Allahu xhallahu ala i dha intelekt, i dha aftësi të menduarit. Andaj edhe i dha edhe një gjë tjetër në këtë dunjë, e ajo ishte çka? Ajo është një gjë të cilën e dalloi prej kafshëve tjera, edhe dëshira për pasione, dëshira për lezete. Prandaj edhe thot Allahu xhallahu ala, inna an-nafsa la'ammaratun bis-su. Me të vërtet, nefsi njeriu, pasioni njeriu anon ka e keqja. Prandaj edhe është një problematik me të cilën ballafaqohet çdo besimtar, kom pas kohe, ato janë pasionet e njeriu të cilët e shpije njeriu ka e keqja. E shpije njeriu ka lezetet, të cilët disa prej lezeteve Allahu xhallahu ala i bëri haram, ose disa prej atyre lezeteve Allahu xhallahu ala i kanalizoi në rrugë shariatike. Sigur se është çështja e martesës, të cilën Allahu xhallahu ala e kanalizoi në martesë, pra Allahu xhallahu ala nuk na i bëri haram gratë, mirë po çka? Allahu xhallahu ala e bëni çka? E bëni martesën që njeriu ta kanalizojë epshin e vet, që ta ketë kontroll epshin e vet, e jo ta lëshojë epshin e vet ashtu sikur se i teket atij. Prandaj është një problematik ku njeriu ndonjëherë s'ka mundësi që ta mund pasionin e vet, ose s'ka mundësi që ta fut ndër kontroll këtë pasion. Andaj si ka mundësi që kjo problematik të menaxhohet? Si ka mundësi që ne si besimtar ta menaxhojmë këtë problematikë edhe të jemi të suksesshëm në jetën tonë, edhe që të arrim një gjë i cili është synimi çdo besimtarit, ajo është arritja e devotshmërisë. Pra si të arrim të devotshmëria? Si të avancojmë fenë Allahu xhallahu ala? E para gjë të cilën duhet ta kemi parasysh është sinqeriteti. Edhe vazhdimisht punohet në këtë aspekt. Për shkak se njeriu ndodhen që e fillon një vepër me sinqerisht për hir të Allahut xhallahu ala, mirë po me kalimin e kohës zbehet. Zbehet niyeti ose ndryshon niyeti e kështu me radhë. Edhe kemë e pa ndoshta në fillim veprën e ke nis për hir të Allahut, ndërsa kur kemë e përfundu Allahu alem, vetëm Allahu e din se çka ka me dal niyetin në fund. Andaj njeriu besimtari vazhdimisht e kontrollon niyetin e vet. Edhe çdo herë rikontrollon ko pas kohe, për shkak se kjo jetë është shumë vështirë të menaxhohet. Prandaj edhe selefi kanë thonë, jam munduar që ta përmirësoj jetën tim 40 vite. Pas 40 viteve jam rahatu. Pasi që kjo jetë është shumë likuid, edhe vazhdimisht ka mundësi që të ndryshoj, përveç se nëse njeriu nuk i kushton kujdes asaj. Andaj edhe jeti edhe sinqeriteti për hir të Allahut xhallahu ala në veprimin e veprave është shumë e rëndësishme. Edhe Allahu xhallahu ala, të gjitha veprimet tjera, të gjitha ibadetet, si kusht kryesor për pranimin e tyre, Allahu e ka bënë si parametër niyetin e pastër, i cili është sinqerisht për hir të Allahu xhallahu ala. Namazi të jetë sinqerisht për hir të Allahu. Agjerimi sinqerisht, sadakaja sinqerisht. Andaj edhe nëse nuk ka sinqeritet, Allahu xhallahu ala nuk e pranon atë vepër. Andaj edhe ka mundësi që njeriu del ditën e kiametit me veprat mdhaja sikur se kodrat, ndërsa Allahu t'ja bëj ato vepra pluhur e hi vetëm për shkak se niyeti ka munguar tek ai personi, Allahu na ruaj. Andaj besimtari vazhdimisht duhet të ketë kujdes në niyetin e vet. Prandaj thot Allahu xhallahu ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin." Edhe ata nuk ishin të urdhëruar përpos se ta adhurojnë Allahun sinqerisht edhe atij t'ja përkushtojnë dinin. Pra në qëfë se ke dëshirë që ti e si sukseshëm edhe të arishë devotshmëri, shikoj një jetin tënë. Vazhdimisht shife një jetin tënë se ku e ki. A kanë ndryshuar një jetit prej asaj fillimit, apo nuk kanë ndryshuar.